25 marsi vitit 1821 shënon ditën kombëtare të Greqisë. Kryengritjet masive të këtij viti çuan në krijimin e shtetit grek, pasi luftëtarët shkundën nga themelet perandorinë osmane. Plot 90 heronj nga 100 të tillë të kësaj kryengritje ishin arvanitas, çka tregon jo thjesht forcën e guximit, por dhe numrin e jashtëzakonshëm të tyre në popullsinë e kohës. Edhe në ditët e sotme, lidhjet mes Shqipërisë e Greqisë janë të forta, kryesisht zona e Korçës, si një pikë kufitare me këtë shtet, fakt që dëshmohet dhe nga ekzistenca e shkollave, ku mësohet në gjuhën greke, siç është Gjimnazi Platon, i cili në këtë datë shënuar ka mbajtur një aktivitet për kujtimor, 25 marsi përkon gjithashtu, edhe me ungjillizimin e hyjlindës së Mari. Aktiviteti u përshëndet nga konsulli i përgjithshëm i Greqisë në Korçë, Nikos Jotopoulos, dhe koordinatorja e Ministrisë Arsimit të Greqisë në Shqipëri, Dimitra Vasiliu. Revolucioni grek i vitit 1821 është një simbol i cili nuk i përket vetëm Greqisë, por të gjithë popujve. Ishte një revolucion që shënoi fillimin e fundit të perandorisë osmane. Brenda një shekulli nga revolucioni grek, të gjithë popujt e Ballkanit Perëndimor përfshirë rumunët, bullgarët, serbët, shqiptarët, kishin fituar pavarësinë e tyre nga Turqia. Në përfundimin e çdo lufte e të veprimeve luftarake, atëherë nis një luftë tjetër, morale, intelektuale, politike, për mbizotrimin e ligjit dhe shtetit ligjor. Ndaj konsideroj të rëndësishme edhe nder për mua të drejtohem sot brezit të ri, sepse prej tyre varet të vijim i shtetit të së drejtës, që është virtyti më i lartë në një shoqëri. 25 martiu 25 marsi është për grekët e të gjithë botës, një ditë feste e dyfisht, ditë gëzimi fetar, krenarie kombëtare, nderi e mirënjohje. Festojmë ungjillizimin e hyjlindës së Mari, mesazhin e gëzuar të kryeëngjëllit, drejtuar shënmërisë për lindjen e Jezusit, që mbushi me shpresë njerëzimin. Festojmë shpalljen zyrtare të nisjes së revolucionit grek kundër pushtuesve osman në 1821-shin. Populli grek u mbush me shpresë se një mrekulli ishte e mundur të bëj. Mrekulli e liris, me besim, shpres, luftime dhe sakrifica, grekët pretenduan dhe siguruan lirin e tyre. Pa guxim dhe sakrifis nuk ka sukses, dhe sigurisht nuk ka sukses kolektiv, pa ndërgjegje e bashkëpunim kolektiv. Aktiviteti u shoqërua nga një program artistik i përgatitur nga nxënësit e këtij gjimnazi.